Що где шоті Мінбрама? Появим ревістен телевізіве. Агенти ДЦІАС, КГБС, ТІТІТАМС, ПІРНАТС, ББФС, ФМНС і т.т. Нëпërмjет поліагентит Ylli Dylgjeri i kanë bërë një propozim të çuditshëm presidentit të Republikës. I nderuar zoti president, zhurma e ngritur pas dekurimit nga ju të ballistëve të vrarë gjatë luftës ka krijuar turbulenca politike në vend. Siç duket, dekoratat nuk mjaftojnë për të vendosur sërish një paqe midis dy kampeve edhe pas afro 70 viteve. E mira do ishte që ju, si faktor uniteti, mund të organizonit një mukje tjetër, ose në pamundësi të propozonit themelimin e klubit të futbolit Balli Kombëtar, përsa kohë ka një ekip Partizani. Tifozat dhe fansat e tyre janë tashmë. Le të ndeshin në futbol këto dy ekipe. Kjo do të ishte një risi edhe për mandatin tuaj. Po ne i themi armiqve të brendshëm dhe të jashtëm nëpërmjet zërit bubullim të udhëheqësit tonë të lavdishëm largjësisë së tij se nuk do të rehabilitoheni kurrë. Balli Kombëtar është një organizatë e pa rehabilitueshme. Largjësia e tij paralajmëron të gjithë qytetarët dhe fshatarsinë kooperativiste që të mos dëgjojnë portalet e Kazanit dhe gazetarët që nuk janë të shitur pranë pushtetit ton popullor, pasi ata janë armiku më i egër që kërkon me çdo kusht të sabotojë ngritjen e Shqipërisë gjeneratës së Jolezës. Raportime shantazhuese, dokumenta falso, historitë sajura, fotomontazhe gjithë farsoj. Me siguri udhëheqësi ynë ka fjalën për këtë portal që bën montazhe të tilla. Na, na, çisë ka këm jo hator pa ka tishmë rko, ti çak bakisëja. Në takimet e suksesshme që udhëheqësi ynë i lavdishëm po zhvillon në anë mban adeu ton të lulzuar gjumë popullin trim trap, po shumë trap dhe heroik. Ne quajmë takim gjumë me popullin, këtë quaj si që quajnë dhe a indjeri njërë moti. Ka patur lëvdatat shumë të apraritjet lapidare dhe punën vetmohuese që po bënu u thejsi ynë, duke mbajtur në kuriz pa u lodhur fshat më fshat e qytet më qytet, kariget ku do të vënë bythët që do të aqaj rreth 2 orë largjësia e ti. Në mes të këtyre turmave entuziastet nga zlyra ka patur edhe agentë infiltruar që i kanë shpëtuar syrit vigilent të trimit taulantit papall. Më falni, taulantit me pall dhe mimit papall. Deri gënjeshat me gënjesha nuk shkojmë, ne shkojmë me realitet. Deri gënjeshat me gënjesha nuk shkojmë, ne shkojmë me realitet. Me shpresën që këta kriminelë do të pushkatohen si të gjithë ata që kanë kundështuar gjatë gjithë historisë partinë tonë dhe janë pushkatuar, ne mbyllim këtu revistën televizive. Bashk, natën e mirë.